Po? Po, e para këta tani aty në parlament kishte një garë se i kujt është Balili, dikush thotë ishte i PD-s, dikush thotë ishte i PS-s, dikush i LSI-s. Por kontrata në të cilën sapo e mbylli zoti Braçe, Alb Universal 95, po? Është interesant fakti se kjo në qendrën në regjistrin tregtar po? Rezulton që kjo kompani është themeluar në datë 5 i parit 2016, po? Dhe kontratën për cilën thotë zoti Braçe e ka fituar në 6/7/2016, pra vetëm 6 muaj pasi është formuar. Dhe po të sot në QKR po ashtu, po të hapësh, të kërkosh të kompani, biznesi thot nuk ka licencë aktive dhe është ky dokumenti këtu. Po. Pra ky biznes është i mbyllur dhe gjithë pikpyetja është se si u dhan, çgar është bër? Ku ishin 104 hektarët? 100 hektarët, 90.466 hektarë janë shfrytëzuesme që ndodhet në fshatin Piskov, zona kadastrale, njësia Piskov, bashkia Përmet, qarku Gjirokastër. Pashit është përdorim, është kërë? Jo, është me qëra, është me qëra, pagon 1.300.000 lek në vit për hektarë. Qëra, 1.000.000 vjetër. 1.300.000 lek të vjetra në vit për hektar. Kjo kontrat... Ka paguan vërsisht 100.000 lek në muaj për hektar. 100 hektar tok i jepet një kompanije 6 muaj që është themeluar dhe që sot nuk ka një licencë aktive si që rezulton një që ka...